Songyla Kaj me bashkëshorten 7 zënë dhe 4 fëmijët e tyre, pasi i mbijetuan tërmetit shkatërues në rajonin kufitar turko-sirian, kanë ardhur për të strehuar në Durrës. Plagët e shkaktuara nga tërmeti, i cilësuar si fatkeqësia më e rëndë natyrore për një shekulli, janë ende të hapura për çiftin. Kryefamiliari me lot në sy kujton gjithçka që ka lënë pas. Në Turqi un punoj selator hekuri dhe gjithçka kam ndërtuar në kaq vite jetë ma shkatroi tërmeti. Më kryesore në shtëpinë. Kemi qenë në gjumë ku ndjem lëkundjet, të të merruar kemi shpëtuar aq sa kemi mundur, sepse është e vështirë të mendosh për gjithë tjetër, vese të shpëtosh shkokën në situatët të tjela. Pastaj, ku na shpërnda në kontenjere qatra, na dhuruan batanije, lotra e veshje për fëmi, dhe ka që shpasuria jonë. Ndërsa e humbën një shtëpi, ata erdhen në Shqipëri me shpresën se tashmë do të gjenin një të dytë. Lëkundjen ka qenë të vazhdueshme dhe frika se një tërmet tjetër i fort mund të përsëritej na bën që të vendosim të largoheshim nga vendi ynë. Erdhëm këtu, sepse na e sugjeroi një shok. Ai na i gjeti këtë banesë, për të cilën paguajmë qiran. Dhimbja më e madhe që ka tashmë është pamundësia për të siguruar të ardhurat për familjen e tij, që pritet të bekohet me një fëmijë të pestë. Prandaj, i pafuqishëm përball fatit, në muajin e shenjtë të Ramazanit, ai ka një apel për çdo që e gjen veten të mundshëm për ta ndihmuar. Nuk kemi para, unë nuk di ku të punoj këtu. Gruan e kam 7 zan, fëmijët nuk i çoj dot në shkollë. Gjuhën se dim, nuk e di fare se çfarë të bëjmë. Kam nevojë për ndihmë. Nuk do e thoja këtë nëse vërtet zo isha kaq keq. Tani që nisi muaji i shenjtë Ramazanit, do lutem vetëm që Zoti të bëj mirë e kushdo të mundet të na ndihmojë.